Lagështia e tepër gjatë muajve të pranverës ka sjellë dëme të jashtëzakonshme në bujqësi në rrethin e matit. Pothuajse, këtë vit, asnjë nga kulturat bujqësore nuk ka prodhim, siç janë edhe vreshtat. Fermerët thonë se dëmet janë të konsiderueshme, sikur herë më parë të ketë ndodhur kjo lloj situate. Në vitet e kaluara, fermerët janë ankuar për mungesë të shitjes së prodhimit ose çmimit shumë të ulët, por këtë vit situata është krejt ndryshe, pasi as vreshtat nuk kanë prodhuar rrush. Një nga fermerët e zonës së Matit është Mazllëm Çeliku nga fshati Kurdari Klosit. Ai shprehet se hardhita mbjella në 1.2 hektar tokë nuk kanë asnjë bistak rrush. Ja, po të shikoni rrushin, ne duke si rrushi si vetë është pothuajse zero. Ne shërbimin e kena bërë gjitha, por vetëm nga lagështia e tepërt, rrushi vetë ka dështuar komplet totalisht në zonën tonë. Nuk ka 20 vite që merrem me vështari, por si ky vit nuk na ka ndodhur në herë. Fermeri Mazllëm Çeliku llogarit se dëmi ekonomik kap vlerën e rreth 10.000 eurove. Nuk llogarit çampion në turn, më shish mesha 10.000 euro e mesha fitim. Duke hedhur shpenzimet. Si vjet jam 10.000 euro minus nga investimi. Po thuaj se kjo situatë është përgjithësi. Jo në vështari, po dhe pemdari. Edhe çdo se si vjet është lagështia e madhe. Fermerët e Matit kërkojnë subvencionim nga Ministria e Bujqësisë pasi dëmet që kanë pësuar për shkak të kushteve atmosferike i kanë prekur të gjithë.